Ka mëse dy muaj kër u vetë denoncua për vjedhje në thesarin e Bankës së Shqipëris, e sot Ardian Bitraj imbete që ndrimit se gjithë e ka kryer vet dhe se parati shpenzoj në loto sporti. Në pjesën e dy të rëfimit të ti për gazetën shqiptare, Bitraj deklaron se askush nuk fshiet pas ti për vjedhjen e 713 milion legve të rinjë, mantje si pas të tjerët po vuajnë nga bimet që a i kreu u vetë denoncua me ndërgjegje të plot duke marë parasysh të gjitha pasojat pranona i nga qelje e Burgut 313, të kësa shprej që ardhjen për arestimin e kolegëve të ti, madje edhe të vetë guvernatorit Fulani, duke undalur të kuj fundit, bitra i thotë se është i gashëm të përbalet kur do pa hezitim nëse është e nevojshme. E ndërsa fletë për vjedin e parave i shpërgjesi arkës stokë, thotë se kishtë një arsyet të forë që, që qojë drejta saj rrugë, Arsue që si pasi janë në djeni i prokurorët, por nuk mund të flasë, dërsa në lidhje me monitorimin e ambientit për me sistemi të kamerave, Bitraj nuk prenon të japë detaje, duke thënë vetëm që nëse janë gjetur pamjet vetëm të 20 ditve të fundit para vetë dorzimit, gjithë shka imbetet hetimit.